Vendet që I lejojnë punëtorët të flenë gjatë orarit të punës. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Ekziston një lidhje e dëshmuar midis mungesës së gjumit dhe emocioneve negative, por është një zgjidhje e duhur që të kapni një sy gjumë gjatë orarit të punës. Hulumtimet nga Fondacioni Kombëtar I Gjumit në SFR sugjerojnë se mungesa e gjumit mund të ketë një ndikim negativ në emocion. A mundet që dremitjet prej 20-30 minutash të krijojnë një fuqi punëtore më produktive dhe të kenë një ndikim pozitiv në humor, përqendrim dhe vëmendje? Në disa vende kjo jo vetëm se nuk shihet negativisht, por kundrazi inkurajohet fuqishëm që punëtorët të bëjnë një sy gjumë në vendet e tyre të punës. Kina me dhomat e gjumit në punë. Në fabrikat dhe zyrat në të gjithë Kinën, linjat midis dhomës së gjumit dhe hapësirës së punës po bëhen gjithnjëherë më të paqarta. Për shkak të orëve më të gjata të punës, shumë punëdhënës e përkrahin një sy gjumë të shkurtër pas drekës për të rritur përqendrimin. Disa zyra madje kanë instaluar ambiente të përkohshme ose të përhershme për gjumin për të inkurajuar punonjësit të jenë më të vëmendshëm. Japoni I nemuri. Një sy gjumë në punë mund të perceptohet si një shenjë dembelizmi dhe mund të shihet si shumë negative që në disa kompani edhe ndëshkohet, por jo edhe në Japoni. Stili jetëshëm I jetesës së banorëve të qyteteve të Japonisë I ka bërë që të praktikojnë atë që njihet si inemuri, që ka kuptimin e të flejturit derisa janë të pranishëm. Falinemurive, punëtorët japonezë mund të flenë në transportin publik, në tavolinën e tyre apo edhe gjatë takimeve, dhe kjo zakonisht shihet si një shenjë e punës së palodhur. Spanjë, siesta. Me origjinë nga Spanja dhe një pjesë e Amerikës Latine, siesta është ndoshta një nga traditat më të njohura të dremitjes gjatë ditës në të gjithë globin. Kjo praktikë mund të jetë në nënkërcenim, megjithatë, me ligjet e reja të biznesit të prezantuara në vitin 2016 punonjësit kufizohen në mënyrën se si mund të punojnë dhe në mënyrë efektive të reduktojnë kohën në të cilën mund të kenë një sy gjumë pas diteve. Itali, riposo. Aty ku spanjollët kanë pushim, italianët kanë riposo. Zakonisht pas drekës, riposo mund të zgjas diku nga 2 deri në 4 orë. Kjo është zhgënjyese për turistët sepse kjo do të thotë se shumë atraksione janë të mbyllura gjatë gjithë ditës. Fatkeqësisht, ritmi I pandërprerjes I industrisë moderne do të thotë që gjithnjëherë më pak punonjës të zyrës mund të përfitojnë nga një dremitje e mes ditës. Norvegji, dremitja jashtë. Bëni një shëtitje në për Oslo, Helsinki ose një qytet tjetër nordik dhe mund të shihni disa foshnje duke marrë një sy gjumë në temperatura deri në 5 gradë Celsius. Nuk duhet të shqetësoheni, ata nuk janë fëmijë të braktisur, fjetja në natyrë gjatë ditës në fakt besohet se është shumë e mirë për shëndetin e tyre. A mund të frymëzohen punonjësit e zyrave lokale për të rritur produktivitetin e tyre? Indonezia, frika e gjumit. Stresi I punës ju rëndon? Emërtimi u gurzi, frika e gjumit mund të jetë zgjidhja. I referuar lokalisht si të duhet poeles, praktika e gjumit me frikë u mundëson njerëzve të tundin kokën me njëherë për të shmangur ndjenjat e ankthit dhe stresit të tepruar. Lëshimi kokës kur shefi juaj hyn mund të mos jetë zgjidhja më e mirë, por dremitjet e rregullta mund të ndihmojnë në shmangjen e shqetësimeve të lidhura me punën. Botswana, të flesh si pas orarit tënë. Duhet të flesh kur është thersir, apo jo? Jo gjithmonë. Të paktën jo në Botswanë. Fisi vendas kung është I njohur që flenë vetëm kur janë të lodhur, pavarësisht nga koha e ditës. Me rritjen e marjes së kohës fleksi, një rritje në orët e zgjedhura nga vetë punonjësit dhe rritjen e punës së bazuar në kontrata, a mund të përqafojmë bizneset rrugën e fisit kung më shpejt se sa mendojmë? Së hërba, dhomat e gjumit. Megjithse nuk është ende një zakon kombëtar, gjumi në punë po përkrahet edhe nga disa prej punëdhënësve më të mëdhenj të SBA-s. Kompanitë e teknologjisë dhe softuerve po e përkrahin revolucionin e gjumit, kompania Google ka shkuar aq larg sa kanë instaluar në zyrat e tyre fole gjumi të ndërtuara për të ndihmuar punonjësit të pushojnë dhe të freskohen.